apo na paralajmëroni se do të ndodhë një marrëveshje që nuk e ka njohurin reciproke për diçka të përafërt. Beshoj që shiqoni nëse ne i vendosim çfarë do kufiri, pra kufiri aleatëve tonë para kohë, nuk është që ndihmojmë shumë veten. Pa do të jemi të kujdeshëm në qëndrimet tonë. Po e përjashtoni që marrëveshja mund të jetë pa njohje. Diçka tjetër dhe ishtam, jo thanë. Nëse presidenti Biden, në letrat që ka shkru, normalizimin e flotë, e ka definu edhe me njohjen, pra me njohjen në shifra, unë beshoj që ky proces është, mirë po, ky proces, se si do të përmbyllet në cilën mënyrë, pra me siguri ata që janë negociator në nivelin ndërkombëtar, kanë opcionet e veta, si do ta përmbyllin, mirë po, unë beshoj shumë, pra që nuk do të bien niveli i marrëveshjes nën gjuhën e vërdorë, në letrat e presidentit Biden, sekretarit Blinken, e presidentëve të tjerë. Por, ta thoshte që tani, atër s'ka negocim, aja duke që veç është qështje e kryme. Pra, unë nuk jam as pesimist sa shumë të tjerë që mendojnë që po shkojnë për një marrëveshje, që nuk e ka njohje, nuk e ka atë, ka za e dni që në ka këtë, unë besoj që shkojnë. Zoti Haradinaj, në këto që a kini ndëgju deri tash, me këto diskutime që i kini pas për dialog deri tash, a mund të presim, njohje nga peshqja që nuk njeh dhe partneritet përpaqje për Kosovën? Si shpërblim për një lloj marrëveshje gjithë përfshirëse apo si do që do të emrojmë? Besoj që marrëveshja Kosovë-Serbi do të jetë finale, pra nuk ka se do të lehet, si me thonë, hapshirë ose materje për një marrëveshje tjetër. Do të jetë njohja. Dhe nuk do të ketë dy kuptimësi si nuk beshoj që do të jetë, nuk beshoj që do të jetë një marrëveshje, tash një marrëveshje kur hyn Serbia mbej. Kjo ka ekzistuar, kjo situatë, para luftës në Ukrainë. Pra, unë beshoj që marrëveshja do të jetë finale, pra s'ka më as negociata, as dialog, as vazhdim të një e negociimi për çështjen e marrëdhënieve të ndërshtuara la Kosovë-Serbi. Cila gjuhë mund të përdoret, si që kjo është çështje e hafur, edhe me sigurim vete e hafur, cila gjuhë. Pra, edhe me Shqipërinë, kur në shkruaj marrëveshje, çështjen e gjuhës në marrëveshje duhet ta negociojmë. Pra, edhe Shqipëria mund të ketë ide të veta për gjuhën në marrëveshje, të cilës do marrëdhënie, por është njohja reciproke, Kosovë-Serbi, është obligative ligjore, është gjithë përfshirëse e marrëveshja, jam i bindur që tani çështja amerikane është mjaft e qartë. Pra, ky intensitet i interesimit amerikan është mjaft serioz, njëkohësisht intensiteti i interesimit të liderëve evropian, të rast të kancelarit Scholz dhe Macron dashmon se procesi është në finale. Po në këtë dokumentin për cilën falet jo, a ekziston mënyrë eksplicite njohja apo është përshkrim i rrethonave që nënkupton njohje? To kur shkojmë te dokumenti, unë nuk e kam dokumentin. Ju falet për një dokument që e keni lexu, ju ka përsa të është procesi është negocim, edhe unë e thashë që nuk beshoj. Nuk beshoj se se keni lexu atë dokument. Ja, vetëm dhjo të këtë diçka, nuk beshoj, pra unë nuk du me konfirmu me diçka para tjerëve, ose para shkuj, for nuk bjen, niveli i marrëveshjes nuk do të vjen në në gjuhën e fërdorë prej presidentit Amerikës në të dërgu udhëheqësve, si të servisit Kosovës. Pra mos haroni, nuk ka logjik me rënë në atë. Mirë po, gjuha e fërdorën, në atë, në aspektin bilateral, pra, kjo është që për diskutim, më mendoj se këtu du t'i lojmë hafshirë gjithve. Këtu janë... Duke pas parashyrë se në fund funit gjuha, për qërën që vija, një edhe nuk në hynë punë shumë, pra një në hynë punë, zhblokimi një situatet mos njojës në dërësijëllë, e fërmes se cilës ne e eqim në procesit tona integruse, marim peshën, njojën e peshës që u thama e erë, që u shtupytja, eqim drejt NATO-s dhe drejt OKB-s. Pra, këto e NATO që na interesojnë. Zotë Haradinaj, ju keni qenë dhe vazhdojnë të jeni kritikusi më i madh i qeverisës së Zotit Kurti, por kur vjen puna të dialogu, vazhdojnë me majta qëndrimin që në fakt është konsistent, që nga filimi qeverisës Kurti, ju keni thanë që do të përkrahni në punë të dialogut. Në të njëtën ko, nuk përshojmë një kundërshtim